Unë jam Dajan Lago, mjek neonat, në datën 28 të këtij muaji, rreth orës 02:20, ka lindur, lindje normale, fëmija e gjashtë, lindja ka ecur shumë mirë, dhe ka vazhduar në ditën e vijim, do me thënë, trajtimi i nënës nga mjekët përkatës dhe i fëmijës nga nga timer. Çdo gjë ka qenë mëse në rregull. Që ditën e tretë, duke parë kushtet e nënës që duket pak me prapambetje, burri i saj nuk mund ta gjenim, nuk lindet në spital, ka pritur në një moment, u kam thënë i femrerëve që sa të shikoni burrin duhet që të kontaktoj me anën time. I gjithë stafi ka qenë goxha i përkushtuar për rastin, që me qumusht, me uj, me tesha, gjitha përfëmit janë të grumbuara nga anë ato. Atëre më duke qërë që nga informacionet që marim, nga thonë që këta janë të ardhëm në qytet, në sezon, thjesht për të ligur, atëre në nuk mund të nëzirja fëmijem nga mataniteti, se nuk dinim kushtet banimi dhe ku, ku t'i qorim. Dhe i ndodhë në këto kushtet, komunikoj me drejtorin e spitalit dhe së bashku i nisim bashkis një shkres zyrës së shërbimit social. Madje dhe gojarisht shefja e burimeve njerëzore ka folë, pasi ishëm në pritje që na kthenin një përgjigje zyrtare dhe adresa e tyre, do të thënë, diku rezulton e Durrës, diku në Berat, diku në Gjirokastër, por nuk ishim të sigurt. Dhe kemi qenë në pritje për të marrë një adresë të saktë se ku mund t'i çojmë, për arsye se unë këtë fëmijë, një fëmijë 3 vjeç, 4 vjeç, që ta nxjerrin në rrugë në temperaturë 40 ose e natë që këto atë kohë, pasi këta nuk kanë banesë, më thënë nuk mund ta nxjerrin. Nëna dhe të gjithë stafi ka qenë goxha të përkushtuar për rastin e fjalës. Si është gjendja e nënës? Gjendja e nënës merret mjeku ginekolog, merret ortopedi, reanimatori, ndërsa merret me trajtimin e fëmijës. Foshnjë? Foshja e gëzoshin në të plotë. Nuk pati ndonjë dëmtim nga rrëzimi? Nuk pati, për arsye se nëna pasi është kasaviru nga dritarja, me thërë, në shesh është gjenur që e kështë lidur fëmijën të pjesa e gjokse dhe të barku dhe e kam ndërë. Pra, nuk ka gjenë një tentativ për të vetë vrarë, por ka gjenë një tentativ për të larguar nga spitali, thonë jo. Nuk ka gjenë tentativ për vetë vrasje, por ka gjenë një tentativ për të larguar nga spitali. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.